Po që në kjo këtu? Po hymë pa flasim për këngën ti mos e të pro shumë, se të kam duruar shumë. Në ato budalishe që më thua mua ti mendime pensionisti unë. Po ti ke dalë në pension për vete, pa marrë një qmim. Një qmim. Në pension do dalë në sa qmim e ke marrë? Po s'li dhe ka pension e tani? Dijon, ti esh ka që i madhërishëm sa ty si e kur i madhërishëm sa si e i thjeshtë. E para, e dyta. Kulturën e ke për vete se kush e ka për vete. Nuk kur nuk mendoj që një njeri që ka dy pare mëndë në kokë të qesi mëndë. Nuk ka marrë dhe këtu të qesi mëndë. Ato qmime që i ka marrë unë, i ka marrë para viteve 90, dhe tashi nuk duat diskutoj më Diana Ziu, fare. Po diskutoj që budalliqe tuaja dhe mos pjekuria juaj në diskutim lë për të të shëruar. O hajde normal, fol me mua, ose ndryshe për zotin nuk e di, nuk je normal. Jo, ti ke problem, ti duhet në rosh urgentisht ilaqet. Ke nevojë për ilaçe shëruese. Nuk ke asnjë ilaç, jam shumë i mesnet. E dyta nuk dua të zirem se janë gjithë njerëzit. Por nuk je normal. Ose hajde normal në emision. Hajde normal në emision, diskutojmë si njerëz kulturuar, të kulturuar, profesioniste. Unë jam artiste, jam njerëz i mirë, jam i talentuar që s'mam do talentin, por jam një person me thjeshtësinë time kam ardhur, kam respektuar zotëri juve dhe kam ardhur t'jap mendimin tim. Tashi, nëse këtu flitet me çmimet. Faleminderit. Sinqerisht faleminderit. Po tash sa herë gjithë kanë thirrur për shkak të respektit. Sa herë që vi dëgjoj që ka marr Gim Doçi ka marr 470 çmime. Po mirë valla, qetësi pak lutem. Atëherë modero. Po çfarë bëj? Për ato fjalë që i thot kjo. Po çfarë? Jo kjo, un jam Diana Ziu, mungesë edukate. Zonja thotë çfarë kjo? Zonjën unë kam thirrur të thot çfarë mendon dhe ajo po thot çfarë mendon. Nuk e di, nuk flas kështu. Ja këtu i tha. Çili mendim, ç'a tha mendim? Po nuk thua asgjë. Ç'a bëri për shtypje? Ja ajo tha që është një performancë zero me pak fjalë. Më fal ti po flet për italianin. Me pak fjalë, performanca të cilën e ke votuar dhe ti, ke ngritur kartonin që ajo të fitoj me këtë tekst që unë të lexova, që është turp, sepse ti ke tekste shumë të bukura, është një performancë zero. Këtë tha, zotëria që ke përballë në ekran që flet nga Brukseli, tha, një dhe një, të gjithë po thonë një dhe një, ta në ti zdo, mos duhe. Nuk je në tem. Ti duhet kundër tënë. Ne respektojmë mendimin tënë. Dakor, dakor, falem dhe. Ti kujton se është një argument më shumë që ngrezërin ti. Jo, më nuk po ngrezërin. Unë shë kam ngritur. Nuk flasim edhe me zëtullin. Me zëtullin fare. Jo, me zëtullin. A do të themi piano, pianisimo? Unë do, ti ngrije, thuaj, krije zërin, po deshe, ule, po deshe, brejtë, thuaj qatë duash. Unë të kam thirë për të gjë. Nuk mund të dëgjoj unë, ishë drejtorin artistik, po që? Edhe Bertalin, që thot, përgjësi kanë ato që e kanë quar atje. Po ti ka argabim, po se unë të dola dhe jashtë, thashe që këta janë njërës normal dhe ti do vishë të ullesh, bisedojmë normalisht. Pastaj ti në kjo se zotë bisedojsh me këta dy o zotëri, unë do vazhdoj programin. Unë nuk thashe... Ti tuat për mos flasin këta. Mos i... Nuk thashe... Sokoli tha që... Nuk e di. Nuk e di. 7 fjali, 6 herë nuk e di. Qa thua? Sokoli foli të mamër dhe. A i ke mëndin këtu ti? Smarova faktikisht. Ju e ndërpretë dhe Sokoli nuk mbaroi dhe ka folur vetëm ato 6 fjali dhe mbeti. Ne kemi folur një orë. Urdhë Sokoli. Po deshe regjia të monitoroj kohën dhe të them sa kemi folur. Shiko, dua të thëmë disa fakte për saj përkët. Ta kam dhëmë fjallën për të konsideruar ashtu si që konsideruar. Po kushe politizimi në 227.000 të votosh 12 pikë, pra na iku Ronela. Se slavët votojnë për vete, Gjermanët për vete, sa arrogante është Europa. Po mirë, kur votuan për Anjeza Shainin, pse votuan ta ndryshe dhe fitoj Shqipëria vendë rëndësishëm? Sepse kishte cilësi kënga, se i kam bërë... Po atere s'ka patur cilësi, po ti po e thua mirë. Po mirë, pra. Po atere tani s'ka patur cilësi. Po përja më këtë po thua. Unë po të themë. Kur ishte Anjeza, kishte cilësi dhe u votuan mirë, po këta Anjeza votuan. Shumë mirë. Po Frederik Noci, vokali më mirë, nuk u kualifikuar. Zoti Agim, o su bë kundra Zotit Agim, se jenë mirë. Jo, jo. Për këtë që të tani e të marë. Po bë është kundra Agimit. Një moment e dhe mirë, përse nuk e fe. Kuna vetë vetë shumë. Tani, Zotit Marsi, ta thotë Zotit Marsi, ta përfundoj fjallën e vetë dhe vazhdojnë dhe të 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 me të vërtetën faktike. Atje nuk është bërë asë një dalavere, po thashe theme gjithë që marrin pjesën në festivale, qa nuk e leo bërojnë. Kush? Më të pafit,
Ato që s'kan asë dhe një merit, e mori Ronela se është vajza e Marashajatit në djesë. Pa në rujere. Ronela atë natë në Palatë Kongreseve, mori mbi 95% të durë të rëhithje të entuziasmi të popullit. A ka futur njerëz të paguar, a jo? Jo. Mu kujtu një... Unë mendoj që popullit shqiptar, edhe ndoshta ka të meritojmë. Mu kujtu një poet që ti e ke lexuar. Ka një. Kërkoj ndjesë sepse nuk t'ju dëgjova që ishte po apo jo, se mund t'jesh edhe pjo. Po ishte. Po ishte, po. Ty do të pyeshun, se po them njerëz, edhe ka që e meriton shumë. E ka që e... Ti s'ma di mua lëkurë. Të mos e vazhdojmë. Ma, po. Mos më nga s'ma atërë. Zoti Marsi? Okay. Ajo këngë, Vajti dhe Nakoriti. Nakoriti, thua. Baba. Ja e themë. Baba, se këtë nejë shumë me gejë. Mos e kështë vëna firmën aty për teksin edhe ka që. Për mblesas do të them që duhet të këmgullim shumë të krimi. Të krimi. Bosës të odi, e? Juria bosës. Shumë interesant. Nuk është farë, interesant që unë të kujtoj. Të bëjë një pytja? Kujt? Jo, s'ke të dërit me. Jo, ta beja, kur ta beja, pa ishtë. Në përmjeteje. Ma thuaj mua dhe ja them. Jo, jo, nuk kemi këtu për telefonë prishë. Ja, ma thuaj, ja, thuaj, thuaj, thuaj. Telefonë prishë, bëj kujdes. Ne jemi të lirë, të flasim, dhe madje në një televizion shumë serios. Unë dëshëroj të bëj një pytje, me ndovat jo bëj juve. Ju, si duket, nuk pranoni, po të shënë si ka. Pranoj pytje nga ty, unë. Jo, jo, në të lutem. Pa bërë formatin, ja moderatori, qarë dojnë letë në pyrë. Më falë, minimalisht edukata nuk ju lejon juve dhe gjithë këndë që të më thoni ty. Unë kam një emër, unë jam Diana. Oke, tilem këto, pyrëtja është kjo. Nuk e di në si ka mundësi që unë këtu jam thirur për këngën, jam thirur për festivalin, di qka rreth muzikës, për atë të qka dim dhe qëfar mendojmë, ta themi. Qa hynë këtu politika? Këtu politika dhe qa hynë njerës, më falë, ja, kërëshin një problemin që duhet të administroj unë. Jo, jo, një minutë, qëfar hynë politika, qëfar hynë qmimet që kemi marë, qëfar hynë gjithë shka që sërbët. Unë këtë pikë, përse për këtë politikës nuk e kuptoj në lidhje me bisedën që ju ngritë. Në zi ju keni drejtë. Pra ndaj, nuk po e kuptoj. Po, këtu më lini mua. Esenzën edhe. Atere, atere, atere. Ta shi, kusht mundet të arës. Zotja Ali. Por, duhet këtë pasur. Ka pasur për shdo vit një staf artistik, një bord artistik, i cili ngriesh me njëherë sa po mbaron të festivali. Ngriesh bordi me antarë të përbërë nga producent muzikor, nga skenograf, nga grafist, po i them të cilët mbikëqyrnin prodhimin dhe produktin që do të shkonte në Eurovision. Dhe në rasin në fjalë, këngëtari, artisti, ka preferencat e veta, gjithë artistët kanë preferencat e veta, por në qoftë se të them me bindje, sepse kam kaluar disa eksperienca me artistët me Eurovisionin në këtë rast. Në qoftë se ne do të ecim në përshjet e artistëve, do t'i dëgjonim pa fund, do të merrnim çfarë ata afronin në tavolin në këtë rast, do t'a merrnim a priori dhe do të shkojmë në Eurovision, po ky nuk do të ishte një veprim i sakt, madje do të ishte i gabuar. Mendoj, nuk e di, sepse do më thënë bëj gabim që të akuzoj, sepse nuk e di, por mendoj me qëfar kam parë unë në varësit të performancës të si vjeshme duke parë edhe grupin, mendoj që si vjetë duhet këtë munguar ky grup specialistës, ose në qofë se ka qënë sa për të quajtur, du më thënë nuk është futur në brendësi. Pse? Sepse në qofë se do të futeshin në brendësi, i pari një producent muzikor, një muzikant, do të shikonte që në, po thëmë qalonin në Shqip, disa komponent të produksionit në këngë. Por në qofë se do të kishte një regjizor në këtë rast, do të kishte kuruar shumë gjëra përsa i përket performancës, përsa i përket lëvizjeve skenike, sepse Eurovisioni duhet të them diçka dhe duhet të citoj këtë. Njerëzit shqiptarët më së shumti e kanë kuptuar si është një sken që neve atje mjafton që të bëjmë diçka ndryshe. Hajtë bëjmë diçka ndryshe, qa do bëjmë ndryshe? Diana ka kënduar, Gimi ka recituar, Sokoli ka aranxhuar, po e them kot, dhe unë do bëj një gjithë tjetër që se ka bërë njeri. Dhe qa po bëj? Po bëj një gestikulacion, po edhe një batut, apo e bëj, du më thë ndodhin gjera tila. Po këta e vendosë, nuk ka një ekipa të që e drejton këtë? E vendosë vetë këngëtari? Pikërisht, pra ndaj po e bëj lidhjen. Du më thënë që këngëtari, të pak të në rastin kur kemi qënë, ka qënë duke filluar nga regjimi, orari që shkon për të ngrënë, për të fjetur, p
por është një produkt me shumë, me kushte eksaktësisht të repta. Si në të gjithë pjesë të artit. Po, si gjithë artet dhe të gjitha sportet. Po, të gjitha vendikturës të dhe të gjitha grupet, të gjitha grupet pjesëmarrëse, të gjitha vendet pjesëmarrëse shkojnë me delegacione përfaqësuese 20 veta, po themu. Aq kanë mundësi se të kemi në Shqipëri shtet i vogël. Nuk e di sa ka pasur, nuk di fare numrin, ka pas, kanë parë vetëm 5-6 veta atë skenë. Po, se në 7 fjali i the 6 herë nuk e di.